بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا Falënderimet dhe lavdatat i takojnë Allahut fuqiplot. Salatet dhe selamet i dërgojmë më të dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Miq të nderuar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me lejen e Allahut fuqiplot, po takohemi sërish në një emision të radhës në kuadër të këtij rrugtimi ton së bashku me surën Nahl, me kapitullin e bletës, respektivisht me kapitullin e dhuntive. Në këtë takim do të flasim për një dhunti të radhës në mesin e dhuntive dhe begative me të cilat Allahu na ka begatu, e që ka të bëj dhuntia e pijeve. Pa dyshim se në mesin e pijeve, në mesin e këtyre dhuntive që janë shumë të rëndësishme për jetën tonë, po jo vetëm për krijesat njerëzore, por edhe për krijesat tjera, pa dyshim është rëndësia e madhe dhe e jashtëzakonshme e ujit. Allahu i madhrishëm në kapitullin Nahl, në ajetin 64 dhe 65, na flet për këtë dhunti. Thot Allahu dhul gjelal, wa ma enzelna alejke l-kitabe, illa li të bejjina lehumu lëdhi khtelefu fihi hudan wa rahma li qaumi juminun. Wallahu enzela mine sema imaan, fa ahja bihi l-arda ba'da mautiha, inna fi dhalika la ajetan, li qaumin jesma'un. Thëtë Allahu fuqiplot, dhe ty gjithashtu ne nuk të kemi dhanë për asnjë arsye tjetër këtë shkrim hynor, Kur'anin, nga lartë, vetëm se ti të abësh atyre të qartë, atyre idhujtarve, atyre kundështarve të besimit e drejtë, të abësh atyre të qartë të gjitha çështjet e besimit, për cilat ata edhe mund të kenë pikpamje të ndryshme. Andaj, në këtë mënyrë, Allahu zbriti Kur'anin dhe e ofroi këtë zbritje, këtë shpallje prej qiellit si udhëzim dhe mëshirë njerëzve që besojnë. Hudan wa rahmeten li qaumin yu'minun. Pastaj thot Allahu dhul gjelal, Wallahu enzela minas samai ma'a. Është ai Allahu i cili nga qielli lëshon ujin, respektivisht shiun, duke i dhënë jetë tokës së pajet, tokës së vdekur. Në këtë shihni ka sigurisht një mesazh, një argument, një dëshmi të fortë për gjithë ata njerëz të cilët janë të gatshëm të dëgjojnë, janë të gatshëm të ndalen dhe të meditojnë e të mendojnë qëtësisht për argumentet dhe këto dëshmi madhështore. Të ndruar mëzër dhe motra, Allahu të baraka wa ta'ala shumë herë në Kur'an thekson se krahas zbritjes e Kur'anit që është shpalja hynore e që është jeta dhe gjallëria e shpirtit, krahas këti fakti, Allahu përmend edhe një fakt tjetër, e që Allahu dhul gjelal e krahason shpalljen me shiun në aspektin e jetës dhe gjallëris. Ashtu si kur shiu, kur zbret prej qelit, e njall dhe e gjallëran tokën e pa jetë, njashtu Allahu dhul gjelal e ka zbrit nga qeli, po ashtu Kur'anin që t'i gjallëran shpirtat. Dënë të thotë, Kur'ani është gjallëri për botën shpirtrore, ndërsa shiu
apo uji i cili zbret prej qelit është gjallëri për jetën organike. Andaj, mund të themi shkurtimisht si një komentim të shkurt të këtyre dy ajeteve të kapitullit Nahl, mund të themi se prej qelit zbresin dy lloje të jetave dhe të gjallërive. Zbret jeta e zemrave, si dhe zbret jeta dhe gjallëria e tokës apo gjallëria e botës organike. Ky kishte më qenë, sikur tham, një komentim i thjesht, i shkurt dhe i bukur lidhje me ajetet e si përmendura. Dëshiroj të ndalem tek pjesa e fundit e ajetit edhe pak sekonda, ku Allahu të baraka wa ta'ala po thot, inne fi dhalika la ajeten li qaumin jesma'un. Në këto që Allahu i përmendi, dhe thot në faktin dhe provën e madhe që Allahu të regon se e ka zbrit nga qieli Kur'anin si një shpalje hynore, si një udhëzim, mëshirë dhe udhërëfys për atë pjesë të njerëzve që dëshirojnë të besojnë, e pasaj Allahu përmend faktin tjetër që Allahu e zbret shiun dhe ujin nga qieli që toka pasit ishte e vdekur gjallërohet, Allahu Dhul Gjelal thot në këto fakte dhe në këto dëshmi, në këto mesaje, ka prova të fuqishme për ata të cilët vendosin seriozisht dhe ndalen të i dëgjojnë këto prova. I vëzhgojnë dhe i dëgjojnë me vëmendje këto porosi dhe këto mesaje. Prandaj, sikur Kur'ani, famlart, në këtë ajet, në ajetin 65 të kapitullit Nahl, të kapitullit Sebletes, po edhe në shumë ajete tjera, nga kapitina tjera, Kur'ani shumë herë neve në thret që ne me vëmendje dhe me seriozitet e me përkushtim të ndalemi dhe të i dëgjojmë dhe të analizojmë me analiza të sinqerta e me analiza të qeta krejt këto prova dhe këto dëshmi e këto mesazhe e këto argumente që Allahu i lartësuar neve na sjell nëpërmjet shpalljes, na ofron nëpërmjet Kur'anit famlart, po njëherit edhe shembujt dhe ilustrimet praktike që Allahu na thret ne të ndalemi dhe të mendojmë rreth atyre ilustrimeve dhe rreth atyre shembujve. Të gjitha këto në fund neve do të na sjellin një përfundim dhe një rezultat. E përfundimi dhe rezultati është njohja dhe dorëzimi para krijuesit të baraka wa ta'ala, respektivisht në nështrimi para Allahut të baraka wa ta'ala. Jo vetëm në Kur'anin famlart, mirë po edhe në shumë porosi të dashurit ton, sallallahu aleyhi wa sallam, kemi porosi nga kjo natyrë. Edhe pejgamberi aleyhis salam e krahason udhëzimin në rrugën e drejt me shion. Prandaj, në një prej atyre porosive të fuqishme të pejgamberit a.s. është edhe hadithin të cilin e transmeton Ebu Musa el-Ash'ari, radiallahu anhu, i cili thot, ka thëm pejgamberi sallallahu a.s. Methalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal-ilmi, ka methali l-gajthi l-kethir, asaba ardan, fa kana minha nëqijetan, qabilat el-ma, fa embetet el kela wal ashab el kethir. Hadith është i gjatë dhe që të mos humbim ko, po e përkthejmë në gjuhën tonë. Thotë pejgamberi a.s. shembulli im me të cilin Allahu mua me dërgoj me udhëzimin dhe dijen e Kur'anit dhe dijen e mësimeve të ti, është thotë sikur shembulli apo i ngjason shembulli im i udhëzimit dhe i dijes, i ngjason thot ati shiut të fuqishëm i cili bie me bollok dhe e qëllon apo bie mbi një tok, thot dhe ajo tok rastis të jetë tok e pastërt, tok e gatshme, e cila
e ka pranu ujin, shiun respektivisht, fa embetet dhe si rezultat I ati shiu të fuqishem dhe asaj toke të pastërt e të gatshme, masi e ka pranu këtë uj, thot si rezultat shpërthejn kulotat dhe të mirat me bëllëk. Thot, wa kanët minha e gjdheb, thot, mirë po ka një lej tjetër të tokës, që këshi I fuqishëm, I cili bie nga qili, nuk e ka të njëtin rezultat dhe efekt, si kur të kloji I pari tokës. Thot, ka prej atyre lojeve të tokës që janë tokat të ngurta, e që nuk e japin frytin, mirë po, prapë dhe prej këti loji ka dobi, thot, deponohet, apo grumbullohet uji, në këtë rast shiu, dhe, thënafë Allahu bihen nëse, fësheribu, thot, mirë po, nga kylla I tokës prapë njerëzit përfitojnë, se kur grumbullohet ajo sasi e shiut, respektivisht ujit, atëre njerëzit përfitojnë dhe pin dhe përdorin atë uj, qoftë për vetën e tyre, qoftë për baktit e tyre, apo qoftë edhe e përdorin për kulotat dhe të mbjellurat e tyre. Thot, u asabet min ha ta ifetën ukhra, thot, ka një lej tjetër të tokës, që faktikisht nuk e ka ga dishmerin, e asë nuk shpërthejn të mbjellurat dhe breqeti nga toka, asë nuk deponohet dhe nuk grëmbullohet shiu dhe uji që më pas jo vetëm njerëzit, por edhe krijesat tjera të përfitojnë, mirë po, ka një lloj të tokës që nuk përfiton fare nga begatia e shiut të lëshuar nga qielli, nga Allahu te baraka ve teala. Pejgamberi alajhissalam me këtë shembuj dëshiron që ti përshkruan natyrat njerëzore, do të thonë sikurse llojet e tokës, ashtu janë edhe natyrat e njerëzve. Udhëzimin dhe shpalljen hyjnore, mësimet e Kuranit dhe të pejgamberit alajhissalam, ka prej njerëzve dhe zemrave të atyre të njerëzve, që janë pikërisht sikur ai lloji I parë I tokës që e mirë pret dhe ka gatishmërinë që ujin ta mirë pret e më pas Allahu dhul xhelal jep bereqet dhe shpërthejn bereqetet dhe bollëkët e tokës, kullotat e të mbjellurat e kështu me radhë. E njëjta është me disa zemrat të disa njerëzve që udhëzimin dhe dritën e Kuranit, mësimet e Kuranit dhe të pejgamberit alajhissalam e kanë gatishmërinë e plot, edhe I mirëpresin dhe si rezultat I depërtimit të atyre mësimeve dhe dritës së Kuranit famlar dhe mësimeve të pejgamberit alajhissalam, këto zemra dhe këta lloj të njerëzve bëhen të përkushtuar e të devotshëm. Pastaj kemi një lloj tjetër të njerëzve, sikur e përmendi pejgamberi alayhisalatu wassalam, llojin e dytë të tokës e llojin e tretë e kështu me radhë. Do të thotë pejgamberi alayhisalatu wassalam e krahason udhëzimin dhe dijen e Kuranit dhe të mësimeve të tij me shiun, pastaj varësisht prej llojeve dhe gatishmërive dhe natyrshmërisë së tokës në këtë rast, në anën tjetër të njerëzve dhe zemrave të tyre, edhe vijnë rezultatet dhe begatit prej këtyre efekteve. Nuk ka asnjë dilemë se uji është një prej atyre dhuntive më madhështore në mesin e dhuntive që Allahu te baraka ve teala I ka begatu krijesat e tij, respektivisht njerëzit, mirë po jo vetëm njerëzit, nga se uji si një dhunti e jashtëzakonshme, si një dhurat nga Allahu te baraka ve teala, nuk është një dhunti bazike dhe e domosdoshme vetëm për jetën e njerëzve, mirë po është një dhunti dhe begati e domosdoshme edhe për ekzistencën dhe gjallërinë edhe të krijesave tjera, sikur ne tani më gjithë e dimë. Prandaj edhe Allahu I madhërisëm në kapitullin Anbiya thot: "Wa ja'alna min al ma'i kulli shay'in hayy", dhe kemi bë që prej ujit të ketë burimin, esencën, çdo gjë e gjallë. Pastaj edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në mënyrën më të bukur dhe në mënyrën më elegante na flet dhe na tregon për rëndësinë dhe peshën e ujit, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i drejtohet mbar njerëzimit, jo vetëm muslimanëve,
Mirë po, kjo është një mesazh universal, ku pejgamberi alayhiselam për rëndësin dhe peshën e ujit, thot, el muslimune shuraka fi thelathe, el ma, o el kela, o el nar. Hadithi është i vërtet, e transmeton Ibn Majah, thot pejgamberi alayhiselam, muslimanet janë partner, apo janë ortak, apo kanë hise të gjithë në tri gjëra, në ujë, në kullota dhe në zjarë. Do të thotë, fetarisht, në aspektin shëriatik, është e papranueshme dhe është e ndaluar që nëse dikush provon të bën monopol mbi ujin dhe të tregon pronsin mbi ujin. Do të thotë, i privon të tjerët, u ndalon të tjerëve të kenë qasje dhe të përfitojnë për një burimi, fjala vije, nëse nga se uji, kullotat dhe zjari janë begati dhe dhënti që Allahu të baraka wa ta'ala i ka bo që gjithë njerëzit të kenë hise, janë partner. Prandaj, nuk është e drejt, ne ndonjëherë edhe kemi rastin, dëgjojmë edhe lexojmë, madje edhe trokitet dera edhe e hoxhallarëve prej disa qëndrimeve të habitshme të disa njerëzve, të habitshëm, ku fjala vije, dikun në bjeshk, apo në një vend banim, ka një burim, ka një uj, që Allahu të barë këva tala, ja ka bo dhurat krijesave, edhe njerëzve dhe krijesave tjera, edhe atje mund të del një person, thotë kjo është uj im personal, dhe nuk e lion të tjerët të marin dhe të përfitojnë nga aj burim, nga ajo qeshme ku ta di une. Me parimet islame, njerëzit janë të gjithë e partner dhe kanë hise në ujin nga se është dhurat prej Allahut të baraka wa ta'ala. Kjo nuk i bjen që ne nuk kemi drejt ta menagjojme, të kujdesemi e ku ta di une, mirë po parimisht nuk kemi të drejt me i privu të tjeret prej kësaj dhuntije nga se kjo është begati që Allahut të baraka wa ta'ala i ka begatu robrit dhe krijesat e ti. Kemi shumë hadithe të pejgamberit alesam në këtë aspekt, ku pejgamberit alesam fletë për rëndësin dhe peshen e madhe të ujit, nga se ne në këtë emision po flasim për kaptinin e pijeve, e në mesin e pijeve dhuntia apo pija më e bekuar dhe më rëndësishme pa dyshim është uji. Një ditë ka ardhë Sa'd ibn Ubade dhe e ka pyet pejgamberin alayhiselam duke i thënë ayu sadaqatin a'jab ilayk, cila është lëmosha dhe sadakaja që ti e preferon më së shumti, o i dërguar i Allahut? Pejgamberi alayhiselam tha elma, tha uji. Hadith është i vërtet, e transmeton Ebu Davudi. Një transmetim tjetër po ashtu tek Ebu Davudi, prapë ngjarja ka të bëjë me Sa'din, Sa'd ibn Ubaden, masi i ndron jetë nana Sa'dit, vije Sa'dit tek pejgamberi alayhiselam dhe i thot: "Cila është sadakaja më me vlerë? Cila është lëmosha më e vlefshme?" O i dërguari i Allahut, pejgamberi alayhiselam i thot: "Uji." Atëherë Sa'di vendos me hap një bunar dhe atë bunar me hap për shpirt të nanës së tij që njerëzit të përfitojnë, dhe kjo sadaka t'i shkon shpërblimi shpirtit të nanës së tij. Dhe thot transmetuesi fa hafara bi'ran, dhe Sa'di vendosi me hap një bunar dhe tha kjo është për nanën e Sa'dit, për nanën e time e cila kishte ndru jetë. Do thot nga këta shembuj e kuptojmë rëndësinë e madhe dhe peshën që e ka uji në jetën e njerëzve, dhe jo vetëm njerëzve, mirë po krijesave në përgjithësi. Prandaj edhe gjyshet dhe babgjyshat ton, ne jemi të edukum me këtë frym, jemi eduku si shoqëri ku thonë se me jep dhe me shpërnda dhe me ju ofru njerëzve uj është shumë sevap, është shpërblimi i madhë, dhe pa dyshim ata e kanë pas këtë bindje dhe këtë praktik të tyren të sakt, nga se e dëgjum edhe nga ajetet, po edhe nga porosit e pejgamberit alayhiselam, se sadakaja më e mirë dhe më me vlerë është uji.
Ne do të bëjmë një pushim të shkurtër dhe do të kthehemi më njëherë me pjesën e mbetur të emisionit ton, inshallah utala. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Miqtë e nderuar, po flasim në këtë takim tonin për kaptinën e pijeve, po flasim për ato ajete të kaptinës Nahl, të kaptinës së bletës, respektivisht të dhuntive, ku Allahu te baraka ve teala na flet për disa dhunti shumë të rëndësishme që kanë të bëjnë me pijet e ndryshme, e tani ishim duke folur për pijen më të bekuar dhe më të rëndësishme që është uji, e që njëherit është edhe i domosdoshëm për jetën e njerëzve dhe krijesave të tjera. Përmendem edhe ato hadithet e pejgamberit alayhiselam ku pejgamberi alayhiselam e vlerëson jashtëzakonisht këtë dhunti të rëndësishme ujin. Afër 65 ajete i kemi në Kur'anin famlart ku Allahu te baraka ve teala na flet për dhuntin e ujit, për rëndësinë dhe peshën dhe vlerën që ka uji, jo vetëm si element i domosdoshëm për jetën e njerëzve, por edhe si element po ashtu i domosdoshëm për jetën e krijesave tjera. Tani kam dëshirë të kaloj tek një lloj tjetër i pijeve që përmendet në kaptinën Nahl. Allahu të baraka wa ta'ala në mesin e pijeve më rëndësi në Kur'anin famlart, respektivisht në kaptinën Nahl, e përmend edhe qumshtin apo dhuntin e qumshtit. Ndryshe në Islam qumshti quhet edhe pija e natyrshmërisë apo pija e fitrës. Kështu e ka quajtur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç do ta kuptojmë pas pak. Në kaptinën Nahl, në surën e Bletës, në ajetin 66, Allahu i madhërisëm thot: "Wa inna lakum fil an'ami la'ibratan nusqiqukum mimma fi butunihi min bayni farathin wa damin labanan khalisan sa'igan lish-sharibin." Thot Allahu dhul Jalal, dhe a shihni ju në bagtit, gjithashtu ka një mesazh dhe një dëshmi të fuqishme për gjithë ju. Dhe në kur ne fillojmë të mendojmë dhe të analizojmë bagtit dhe si Allahu te baraka ve teala neve na ka begatu me këto dhunti dhe proceset në të cilat kalojnë këto krijesa, atëherë sigurisht se këtu ka një mesazh dhe një argument të fuqishëm për gjithë ata të cilët mund të kenë dilema dhe hamendësime në madhrinë e Allahut te baraka ve teala. Prandaj vazhdon ajeti thot: "Ne ju japim të pini qumsht të pastërt, të shijshëm për ata që e pinë nga ai langu i qumshtit, i cili sekretohet në barqët e tyre mes asaj që do të nxirret nga trupi i kafshës dhe gjaku i saj." Është interesante si njerëzit e këti, njerëzit e profilit e shpjegojnë se si vije deri te procesi i formimit të qumshtit brenda organizmit të kafshve. Dhe vetë fakti pastaj si ne përfitojmë dhe kënaqemi me këtë dhunti është i mahnitshëm. Mirë po, ne pothuaj se shumë pak mendojmë rreth kësaj dhuntie dhe begatie, ndërsa kur shërbehemi dhe e kemi në disponim, kënaqemi dhe ndim kënaqësi duke e konsumu këtë dhunti të Allahut, duke e konsumu qumshtin dhe duke e përdorë për nevojat tona. Ndërsa fare nuk mendojmë si erdhi dhe se nuk është një proces aq i thjeshtë që ne vetëm të shkojmë deri tek marketi
edhe e marim dhe e blejmë dhe e paguajmë qumshtin dhe e servojmë në sofrat dhe në tavolinat tona. Ky është ai hapi i fundit, kisha me thonë, mirë po, deri tek ardhja e qumshtit në market, ka një rrugtim bajagit e gjatë dhe ka procese dhe procedura deri sa të vijë qumshtit deri tek marketi. Prandaj, Allahu të baraka wa ta'ala, në ajetin 66 të kaptinës Nahl, në thret dhe e përmend këtë dhunti, dhuntin e qumshtit, e përmend si një argument, si një dëshmi dhe një provë që të rëgon madhrin e Allahut të baraka wa ta'ala, e që ne pa dëshim duhet të jemi serioz, dhe duhet të jemi koshient që të mendojmë dhe të analizojmë këto argumente dhe këto mesazhe të fuqishme nga Kurani famlart. Prandaj, ajeti flet dhe thret që ne të reflektojmë në madhrin dhe fuqin e Allahut të baraka wa taala, kur e kemi parasysh dhuntin e qumshtit. Po ashtu kemi edhe një ajet tjetër, nga se kemi shumë ajete në Kur'anin famlar që flasin për dhuntin e qumshtit, mirë po temë e studimit të tematikave tona është kaptina Nahl surja e bletës. E kemi atje ajetin 21 nga kaptina Mu'minun, ku Allahu të baraka wa taala thotë: وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهَا وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ كَثِيرَةً وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ. Thëtë Allah dhul gjall, dhe o ju njerës, shihni në kafshët shtëpijake, gjithashtu ka sigurisht një mësim, një argument të fuqishëm për gjith ju. Ne ju japim të pini nga i qumsht që kanë në barqe dhe ju kemi dhënë edhe shumë dobi të tjera, sepse edhe hanin nga mishi i tyre. Do të thotë, ne prej këtyre kafshëve shtëpijake që lejohet të përdoret dhe të konsumohet mishi i tyre, ne nuk përfitojmë vetëm nga qumshti i tyre dhe nga produktet e qumshtit, po njëkohësisht ne përfitojmë edhe nga mishi i tyre ku ne e përdorin dhe e konsumojnë mishin dhe produktet e ati mishi të lejuar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tham pak më herët e ka cilësu dhe e ka quajt qumshtin si pije të natyrshmërisë, si pije të fitrës. Thot pejgamberi alaihis salam: "Utiye laylat usriya bihi biqadhin min khamrin wa qadhin min labanin." Fa nadhara ilayhima thumma akhadha al-labana fa qala Jibril alhamdulillahi alladhi hadaka lil-fitra law akhadta al-khamra ghawat ummatuka. Hadithi është i vërtetë, e transmeton Imam Muslimi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ne e dim nga historia e ndritur islame, e kemi parasysh ndodhin dhe ngjarjen e Isra's dhe Mirajit, kur pejgamberi alaihi salam një pjesë të natës udhtoj nga Meka deri në Mesjidul Aqsa në Quds, e pastaj vazhdoj pjesa e dytë e udhtimit në një pjesë të natës, udhtimi i ti drejt mbretërisë qjellore, drejt qejve. Kur pejgamberi a.s. udhtoj në udhtimin e ti brenda një pjesë të natës në Isra dhe Israja dhe Miraji në qjellë, pejgamberi a.s. atë natë i ofrun dy enë. Njëra enë ishte me verë, ndërsta ena tjetër ishte me qumsht. Dhe pejgamberit a.s. ju ofruan të dyja këto enët, që ai të zgjedh njërën prej tyre dhe të pinë. Pejgamberi i shiqoj të dy enët. Njëra kishte verën, venë, tjetra kishte qumsht. Dhe e kha dhe lebene, pejgamberi zgjodhi be e marë enën e cila kishte qumsht. Kur e zgjodhi pejgamberi qumshtin, Gjibrili a.s. tha: falenderimi i qoft Allahut i cili të udhëzoj me e marë qumshtin. Lau e kha dhe të lëkhamra, si kur ti ta zgjidhje, ta merje
dherën, ummetit dhe të shkatrohi. Gawat ummetuke. Prandaj, pejgamberi alayhiselam e zgjedhi qumshtin dhe keni vëmendjen, shiqoni çfarë reagimi e bëri Xhibrili. Falënderimi i qoftë Allahut, i cili ty të udhëzoi me e zgjedh pijen e fitras, lil fitra, ajo natyrshmërinë, pijen e natyrshmërisë. Do thot, natyra njerëzore, shën kjo hadith është i jashtëzakonshëm, është shumë i bukur. Ani pse nuk kemi kohë të mjaftueshme, mirë po dua të ndalem pak. Do thot, ena me verën, edhe ena me qumshtin. Xhibrili tregoi se qumshti është një pije e cila përkon dhe i bie tamam natyrshmërisë, në të cilën natyrshmëri Allahu e krijoi njeriu. Fitra. Ndërsa vera është një pije e cila nuk i bie tamam natyrës dhe natyrshmërisë njerëzore. Prandaj kjo është ajo e bukura e kësaj ngjarje dhe hala më e bukur është cilësimi dhe emërtimi që Islami i bën qumshtit në këtë rast, si pije e cila i përkon dhe i bie tamam fitretit, natyrshmërisë së pastër njerëzore, në të cilën natyrë të pastër Allahu i krijoi të gjithë njerëzit pa përjashtim. Mirë, po pastaj janë njerëzit ata të cilët provojnë me njollos dhe me ndryshu fitretin dhe natyrshmërinë me të cilin Allahu i krijoi krijesat e tij. Kur jemi tek qumshti për mbajtja dhe dobit e ti, me lejoni ti them disa fjalë, të cilat fjalë unë i kam nxjerrur prej referencave të ndryshme, kredibile, që flasin për mbajtjen e qumshtit dhe dobit e ti. Qumshti është një lëng i bardhë, i prodhuar nga gjendrat e qumshtit të gjitarët. Qumshti përmban shumë vlera ushqyse të vlefshme dhe qumshti në vete po ashtu ofron një gamë të gjerë të dobive dhe përfitimeve shëndetësore. Qumshti ka një përdorim të gjerë në gjithë botën dhe pothuajse gjendet kudo në botë. Dihet se qumshti me kalimin e kohës e ndron shijen, prandaj në Kur'anin famlart Allahu te baraka ve taala kur na flet për knatësit dhe begatit e xheneteve tregon se qumshti në xhenet asnjëherë nuk e ndryshon shijen dhe Kur'ani na flet edhe për lumenj të qumshtit. Qumshti është i njohur edhe si një dhunti për vetit e tij shumë ushqyese, prandaj qumshti është i dobishëm dhe i mirë për eshtrat sepse është një burim i pasur i kalciumit, është i pasur me minerale të domosdoshme për kockat e trupit të njeriu si dhe për dhëmbët e ti. Qumshti i lopës, për shembul, është i fortifikuar dhe i pasur me vitaminën D, me kalcium, pastaj ndihman në parandalimin e shumë smundjeve të caktuara. Qumshti është i përbërë gjithashtu edhe prej vitaminave tjera, fjala vije e përmban vitaminën A, D, përmban sasi të vogël të vitaminës B2, B12, B6 e kështu me radhë. Po ashtu tek qumshti është prezant edhe magnezi dhe fosfori, dhe gjitha këto ju vëllezër dhe motra keni mundësi t'i lexoni dhe t'ju referoheni shkrimeve të ndryshme prej ekspertave të fushës që flasin edhe për rëndësin e qumshtit, po ashtu edhe për dobit dhe vlerat ushqyse edhe për mbajtjet dobise nga aspekti shëndetësor që i përmban qumshti. Kësha dasht, pasi që jemi në fund të emisionit, të flas edhe për një pije tjetër, po ashtu shumë e rëndësishme dhe e dobishme, jashtëzakonisht shumë për shëndetin dhe jetën e njeriut, e kemi fjallën për dhuntin e mjaltës. Mjalta pihet dhe nuk hahet. Kështu Kur'ani
e ka quajtur dhe kështu Kurani na tregon se mjalta pihet. Mjalta është një produkt ushqys shumë i rëndësishëm dhe një herit i dobishëm. Mjalta përmban veti shëruse, dobit e mjaltës janë të shumta dhe të ndryshme si në aspektin ushqyës, ashtu dhe në aspektin kurues, shërues, si dhe në aspektin ekonomik. Në Kur'an dhe në porosit e pejgamberit a.s. mjelta përmendet disa herë, prandaj Allahu fuqiplot në Kur'anin famlar thot, ja khrugju min butuniha sharabun mukhtelifun elwanuhu fihi shithaun lin nasi, inne fi dhalika la ajetan li qaumin jetë fekkerun. Në jetin 69 të kaptinës Nahl, nga surja e bletës, Allahu Dhul Gjelal për mjaltën thot, dhe ju nga këto blet nxjerrni apo nga bletet del një lëng me shumë ngjyra, në të cilin ka shëndet, ka shifallëk, ka shërim për njeriu. Në gjithë këtë, a nuk shihni ju një argument dhe një mesazh të fuqishëm për gjithë ata njerëz që dinë të mendojnë? Nuk ka asnjë dilemë se dhuntia e mjaltës është një begati e jashtëzakonshme. Është shumë interesante nëse ne sot jetojmë në kohën e teknologjisë moderne dhe gjithë kemi mundësi në YouTube me pa se si Allahu te baraka wa taala e kemi aludu këta dhe në emisionet e kaluara, e inspiron bletën dhe në përsa faza dhe procese kalon bleta me punën e saj të mahnitshme, deri kur vije momenti që ajo më pas neve të na ofroj këtë produkt shumë të rëndësishëm e të dobishëm e të ushqyshëm e të shërushëm për njerëzit. Por jo vetëm për njerëzit edhe. Prandaj, Allahu të barë këvë tala e përmend edhe këtë si një fakt shumë të rëndësishëm i cili dëshmon madhërin e Allahu të barë këvë tala. Për shamull, kemi ajetin 15 të kaptinës Muhammed, ku Allahu të barë këvë tala fjala dhije kur fletë për mjaltën, thot, u anharën min asalin musaffa, thot, dhe në gjennete ka lumej të mjaltit të pastruar, nga të gjitha papastërtit, mjalt e kulluar dhe e pastër. Sigurisht se edhe dobit e mjaltës janë të shumta. Unë kisha i kam nxjerr disa dobi të rëndësishme ku ju jam referu referencave kredibile në këtë sferë. Për shembull, mjalti është një ndër ushqimet me vlera të larta dhe dobishme. Vlerat e tij janë të dobishme dhe janë multifunksionale për sa i përket organizmit të njeriut. Mjalta është mjet për shpërlarje dhe është një laksativ. Mjalta përmban veti pastruse dhe forcuse, i pastron arterjet dhe zorët nga papastërtit dhe toksinat e ndryshme, eliminon blokimin e melqis, ndihmon në funksionimin normal të veshkave, po ashtu e pastron edhe fshikzën urinare. Të gjitha këto janë të dëshmuar nga ekspertët e fushave të caktuara. Mjalta nxit një funksionim normal të sistemit nervor. Po ashtu mjalta ka veti antibakterore. Për shembull, Ibn Sina i njohur në perëndim sikur Avicena thot, mjalti e freskon shpirtin, mjalti dhuron fuqi, ndihmon tretjen, e mundson nxirjen e kelbazës, shton oreksin, rigjeneron mendjen dhe intelektin. Shumë sheku i herët, këto efekte të fuqishme të mjaltës i ka provu me ekspertiz Ibn Sina, Avicena. Elementet përbërëse të mjaltës, mjalta përmban në vete hekur, kalium, kalcium, bakër, nikel, natrium, silicium, zinc e shumë gjëra tjera. Mjalta përdoret edhe si parandalus
i smundjeve të ndryshme. Mjelta si ilaç përdoret kundër smundjeve të lëkurës, të organeve të tretjes, të mëlqisë, të veshkave, të anemive të ndryshme, të sistemit nervor, të zemrës, të syrit, të organeve të frymarrjes, të smundjeve alergjike e kështu me radhë. Këto ishin disa prej atyre dobive të rëndësishme që kanë të bëjnë me rëndësinë dhe dobit e mjaltës si një pije dhe një dhunti që Allahu të barakohu atala në ka begatu neve me këtë dhunti jashtëzakonisht të rëndësishme. Sigurisht se gama e pijeve të lejuara në islam është shumë e gjerë, është shumë e madhe, nuk është ideja që ne të ndalemi në mënyrë të veçantë për çdo lloj të pijes të flasim, nga se e kjo zaten edhe nuk është fushë e jona, mirë po ishte ideja që ne të ndalemi tek ajetet e kaptinës Nahl, ku Allahu të baraka wa taala i thekson disa prej këtyre pijeve, disa prej këtyre dhuntive të rëndësishme, e ne të sinjalizojmë dhe të japim një aludim, dhe sigurisht se ndoshta të gjithë ata të cilët mund të jenë të interesuar dhe kanë interesimin, mund të zgjerohen dhe të referohen librave të fushave të caktuara, ku ne mund të përfitojmë dhe të kemi informacione edhe më të mëdha në këtë fush. Elusim Allahun Dhul Gjelal që t'jemi prej robëve të atil që gjdo herë, së herë që i kemi në disponim dhe kënaqem dhe i gëzojmë këto dhunti të Allahut, në të njëjtën kohë nuk e harojmë edhe obligimin ton tjetër e që është mirënjohja dhe falëndrimi për Allahun për këto dhunti dhe begati që ne i gëzojmë dhe i kemi në dispozicionin ton. Deri në takimin e radhës, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.